Por gjithsesi ke mujt me po akushën në akterët dhe tani ata të cilët kanë përdorur gjuhë mundoj të papranueshme në parlament, sigurisht që janë fajtor. Nec, duhet të ndërpresim se pamja është kthyer. A mund është lutem me rregullu një herë ekranin? Po. Tash është mirë. Tash është mirë, apo? Po, tash është në rregull. Rregull. Po mund të vazhdoni, zotë Svaju.